Gjesti pas kërkesës për një darkë me Eglin, vëllai i madh ju njofton se është momenti të shkoni në suite palveçme. Nisha vetëm fal për dosaret që ka ndodhur me smeja dhe asaj, edhe vendosa me kërku një darkë të vëllai i madh. Nëse veç pak dehem më rikthehen kujtimet me ty. Se adhone kom zhamër, në vitë si lutare zdu, se shë, zdu me lut me ta. Unë të kam pyetur disa herë, apo ndjen diçka, dhe ti nuk ma ke prerë. Jo. Po, ti bërtise në përshpi. Eglin unë nuk e du, nuk ndeja si gjë për Eglin, Egli po vjen veç mas meje. Unë ja kam thënë qikës që unë nuk e du. Kom thonë që nga rkes shumë e morë që po vjen që shtu po më rënë të mkur një kry. Po, gjëtë cilën nuk mendoj që e kam bërë. Sa diti kom këtu, me të këta banur të përballë, nuk e kam leta sune. Ndërkohë që mua më thoje, kam fillu të ndjej. Ja, kam fillu të ndjej diçka, kur në jetë. Se ke thënë ti, Jo, kam fillu të ndjej diçka. S'ka problem se jeta është e gjatë, do ta gjej unë. Po, nuk e kthej dot më mbrapa, ndoshta ty nuk të kthej dot më mbrapa, po thjesht dua të jem pak më i qetë me ndërgjegjjen time. Dhe dashura i bie. Ti ta kesh për privilegj. Jo, e dashura, po prit më i prit. Me pas mua dashur. Dhe till mbasi e thua këtë, dhe ti thua, si dal nga këtu kam për të zhduka, s'kam me ma pa më kur fytyrën. Nuk ish bëj dot, të paktën kaq shpejt jo. Dhe ti kur ke shkruajt letrën, që atë dën, unë kam marrë vesh nga tjerë këtu që ja kisha thënë emrin e plot, dhe ti jam thyer të kam thënë Gjes, a ke akoma diçka për të gocën? Dhe më ke thënë, jo, është kush çdo sen. Vjen Tita, që ti sheh, që ti del dhe i flet me mall nga kamera dhe i thuaj që të kuptoj çfarë po ndodh. Po patjetër, i kërkon të falur, i thua Kingi po vjen shumë shpejt me të sqaruar të gjitha. Tu e nis për showbiz që është, të kuptoj dosanet çka shkon për para, dhe shumë keqe. Qa me po zemra, qështu jam e lindur me mishtu për qëto sene. E kuptova dhe sjelljen që ka pas kur ka pas mlef shumë të madh, ish mërzit për do video që i kish po jashtë, për një qik, jo prej të mjashtë kur dalë sene, ato janë thjesht e lujnat mija. Marrëdhënia me ne kishte filluar kur ti i thoje m'fal, kupton për çfarë sheh këtu se ti e di se i duhen me i bë dosene, por Kingi vjen dhe ta sqaron. Dosene. Qëto ja kom spjegu, dash me besu mirë, mos dash, ose s'është problem. Ore mirë, nuk e di se si ke qenë ti. Unë po them vetëm kaq. Unë dhe familja ime kanë qenë me paranoja kur kemi fjetur. Për familjen e Sajna që unë i keq, i kërkoj shumë folje. Asa ta s'kanë qef me pa qikën e vetë në atë gjendje, me lët. Po i plësova dhe këtë gjën që më pyeti për familjen, kërkoj që ti takonte dhe t'ju kërkonte ndjes, i thashe nuk është e nevojshme. Inshallah, kur dal jashtë, takona me familjen e Sajna, thjesht kisha dash një kafe me pi. Pa, zote nga zote, e ka mërmoju. Jo. Të përën. E zero. Fare. Mos hartë majo ditë. Po shte me atë nëllë. Jo, po jo pra, mos filloj të te kalushi tani, jo. Ani a jap ma ti mu? Jo. Pa zotin. Jo, nuk dua, se cilit vetë. Unë e di që ti t'ka marrë me fletë mu. Mirë. Vazhdo programin. Gjdo në ati, unë e di që ti më kujtar mu. Me edhe në të këshu i ty. Po, e kam parë 2-3 në ndër vërtet. Personalisht, kësha dash me fletë me ty. Ti egoisti, ti vetëm të knaqesh të dëgjosh ti ato që do të dëgjosh, se je narcist, ti egoist. Jo, ta kam thënë që këtu. I kom kërku falje edhe pse do sene që kanë ndodh, nuk është që kom pas faj, po i kom thonë falje edhe për ato, se s'kom dasht mu përlas, s'kom dasht mu këthy që shina konë në atë gjendje të keqe. Unë jam faj, okej, të kam lëndu, okej, të kërkoj shumë falje, sinqerisht, pasha zotin, të kërkoj shumë falje. Unë si Egli e kam falur, por jo për të kthyer prapa aty ku kam qenë. E di sa vonë do t'i biesh pishmanit ti? Prit. Kom ra pishman, për desa për të kërkoj falje edhe.